Lulzim Basha, si çdo lloj pune që ja fut kot, që çohet më vonë nga gjumi, nuk është se ka një propozim konkret. Ju vazhdoni me, jo kemi propozime konkrete. 4 biles dhe merë janë depozituar në kuvend që në 15 nëntor të draftuara, i kemi bërë mediatike sa kemi pasur mundësi, ja kemi depozituar gjithë medjave në formë të shkruar, të specifikuar, të i kemi diskutuar paktën unë me arbitrin. Por pse nuk shkon në komision? Kush nuk shkon komision? Enkeledi. Kush komision duhet shkonte? Ka kush kishte frikë? Kishte frikë nga mundi? Është çështje frike. Mirë, burimi. Nuk shkon parlament me frikë nga mundi. Jo, po këtë po të pyes, kush nga kush ka frikë nga Albana? Se është çështje frike. Po të pyes pas se ju thashë se do ta siguroj, do ta siguroj Lindita në Nikola. E ka detyr, ku vendi të ketë garantë kushtet. Po si do të bëjmë? Po pra po Enkeledi tha nuk shkova se është pazar me Ramën, jo se nuk. Po, dhe ta shpjegoj edhe pse është pazar me. Ja ta shpjegoj. Jo, ta nuk shkoj. Kishte frikë të shkonte apo kishte ardhur në pazarin. Atëherë që do ta shpjegoj unë dhe ti jemi të qartë në këtë pjesë. Po të marr. Është pjesë e pazarit vet. Po sigurisht, po të që të gjithë janë të shitur me tendera me të gjithë. Asnjë nuk është në Shqipëri që ditë ka bler Rama. Gjem pak edhe burimin. Shkurtimisht, të mbaroj. Shkurtimisht, po na prerë burimi. Atëherë, diskutimi është shumë i thjeshtë zotëri Dashu. Po të marrësh se kosh ti, çfarë ndodh në seancën plenare, si rreshtohet garda për të garantuar që të krijohet mundësia për të zhvilluar punime, siç ishte garda dje në komisionin e dieshëm ku ndodhi incidenti me zonjën Naçka, siç ishte aty garda prezente. Ndërkohë, në komisionin e sotëm, çuditërisht salla është bosh, shkohet dhe pushtohet salla dhe nuk ka asnjë individ të gardës që të garantojë që ajo sallë mos zihet. Po ata se kanë shkuqin 6 mjesit aty më zonë. Po, kjo është tjetër, pas kanë shkuqin 6 mjesit. Flamuri ka fillu të flej aty. Në regull. Se qohet luli 11, kemi që t'i bërë.